kutia që banë Kurani, sigur është gjetur brenda, përbët, besoj është sermi, ka lupën e vetë, dhe kapaku i Kuranit është me filigram ari, edhe fletet e tij, besoj nga që s'janë prishur, do jenë me të punuar me fije ari, floriri, e kombinuar me letrën, me metal që nuk është dëmtuar as nga koha, as nga gjërat. Atëherë, ky Kuran kaq i vogël, për familjen tonë ka qenë dhe vazhdon të jetë si gjëja më e shenjtë brenda shtëpisë për shumë arsye. Sepse sa herë kemi diçka që nuk shkon, ose vajza është pa qef, ose ne jemi pa qef, ose një hall.